Sa avokatja e deputetit arrestuar të vetë vendosjes Albin Kurti ka kërkuar ndryshimin e masës së sigurisë së vendosur ndaj tij. Pas gjykimit, gjykata e Prishtinës ka caktuar për Kurtin 30 ditë para burgim, por avokatja ka njoftuar se gjatë kësaj dite ka dorëzuar ankesën e kësaj mase. Avokatja e deputetit arrestuar të vetëvendosjes Albin Kurti kërkon ndryshimin e masës së sigurisë së vendosur ndaj tij. Pas ndalimit, gjykata e Prishtinës caktoi për Kurtin 30 ditë para burgim, por avokatja Hedia Ademi njoftoi se gjatë ditës dorëzon ankesën ndaj kësaj mase. Sipas ligjit, ankesa duhet dorëzuar brenda 24 orëve pas vendosjes së masës së sigurisë nga gjykata. Mediat në Prishtinë raportojnë se Kurti është dërguar në burgun e sigurisë së lartë në rrethinat e Podujevës, sua nga përplasje mes policisë dhe mbështetësve të vetëvendosjes, ku arrestuan rreth 95 persona, por një pjesë e tyre janë liruar gjatë orëve të natës. Policia ka patrulluar edhe gjatë ditës së sotme rreth zyrave të vetëvendosjes. Kurti u arrestua për shkak të akteve të dhunës në kuvendin e Kosovës. Ndalimi i liderit historik të vetëvendosjes është pasuar nga reagime të shumta. Më jashtë ishte i akademikut Recep Çosja, që në një postim në rrjetet sociale i krahasoi veprimet e policisë me ato të regjimit të Miloševićit. Slobodan Milošević ka vdekur, e kanë dënuar faktorët ndërkombëtar dhe e ka dënuar historia ballkanike. Por mënyrat e dhunës dhe territorit të Slobës nuk kanë vdekur. Ata ja, po përsëriten në Kosovë, po i përsërisin ata që i kanë shërbyer regjimit të Miloševićit. E fati i zi i Kosovës ka bërë që sot ata të sundojnë në Kosovë. Ndërsa ish-kryeparlamentari i Kosovës Jakup Krasniqi në një koment për ato që i quan fest e përgjakur të pavarësisë shkruan: aty u përgjakën idealistët, krijuesit të Republikës së Pavarur Demokrate. Nga djem erojet e Republikës u dëshmuan se Republika nuk është e pavarur nga Serbia, se sa për demokratike as që mund të flitet. Djeurrahën për gjakën dhe u burgosën njerëz që kanë bërë 10 vite burg për Republikën. Edhe deputeti tjetër i vetëvendosjes, për të cilin është lëshuar gjithashtu fletarresti për gazin lociellës në kuvend, i komentoi zhvillimet në rrjetin social Facebook. Me pushkë të gjata drejtuar në trupat e vajzave dhe djemve të vetëvendosjes, kryeministër: "A është ky dialogu që kërkon ti? Nuk mund të na ndalosh. Serbia nuk mund të kthehet në Kosovë. Ti mund të na burgosësh trupin, por jo dashurinë për vendin."